Gjemat të pranishëm, sot do të shpjegojmë për një histori të bukur që na ka kallëzu pejgamberi alayhi salatu wassalam, ku kjo histori na tregon se punë e mirë, sado që tjetë e vogël, sado që tjetë e vogël, një punë e mirë, një hajrat, nuk duhet ta nënvlerësojmë. Nuk duhet të themi se kjo nuk ka vlerë të Zoti, se ka mundësi ditën e kiametit, mbajni mend, ka mundësi ditën e kiametit një punë e vogël që ka e ban një musliman këtë botë me e kaplu mëshira Allahu Gjellëshanu ditën e kiametit. Për këtë shkak do të shpjegojmë sot këtë histori nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, i cili neve në kallëzon. Kjo hadith gjendet në librin e Buhariut dhe Muslimit, nga Hudhejfe dhe Ebu Hurajra radiallahu anhuma, ku thot se ka thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: ka qenë një njeri në kohën e Benu Israilve, prej Benu Israilve, kur Allahu Gjellëshanu do të merë në pyetje këtë njëri ditën e kiametit, i cili ky njëri ka qenë, ka jetu me njerëzit bashkë, ky njëri ju ka ndihmu shumë njerëzive në dunjo, ky njëri shumë herë ju ka dalë në susret njerëzive në dunjo, por ky njëri ku do dalë para Allahu Gjellëshanu dhe me laqet kanë me morë në pyetje dhe kanë me thonë: çka ke punu ty sot për këtë dunjo? Se pa dishim se njeriu atë çka e ka bo këtë bot, ato punë çka i ka bo këtë bot, ata do t'jope llogari ditën e kiametit. Çdo punë e vogël çka muslimoni e ban këtë bot, ka me dhonë llogari para Allahu Gjellëshanu. Në qoftë ke e mirë e vogël, në qoftë ke keqe e vogël, Allahu Gjellëshanu neve ka me na pyt për çdo imsi, për çdo grimc të punës tonë, Allahu neve ka më na pyet ditën e kiametit. Duke filluar nga namazi e kështu me radhë. Për çdo punë çka ti e bën, çdo fjalë çka ti e fol, thot Allahu Xhelleshanu: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Çdo njeri çka e hedh, çka e nxjerr në një fjalë, me vete i ka melaçe të cilët e regjistrojnë, edhe Allahu ka më na pyet dhe ka më thonë: këto janë punët e tua, këto janë fjalët e tua, ti s'mundesh me mohu. Andaj ky njeri ku do dalë para Allahut, me laçet kanë me marrë pyetje, edhe kanë me thonë: çka ke bo ti në dunjo? Ky njeri ka me thonë: unë nuk kam bo asë një punë të mirë. Shiko, nuk kam bo asë një punë të mirë, ka qenë musliman besimtar. Këtë du të me ditë se njeri ju i cili bën punë të mirë në dunjo edhe nuk është musliman, nuk ka me pas dobi ditën e kiametit. Thot Allahu Gjellëshanu: men yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar. Ai cili i ban shirk ortak Allahut, Allahu kam ja bo haram xhenetin, edhe vendi i tij është xhenemi. Kret është një edhe një ajet tjetër ku thot Allahu subhanahu wa taala: kret gjunahet Allahu i fal për pas shirkut. Njeriu i cili i ban ortak Zotit, ket Allahu ket besim nuk e fal. Andaj, ditën e kiametit, ky njeri nga Benu Israel ka qenë musliman. Ka qenë musliman, por nuk ka bo punë të mira. Shumë. E ka bo një punë të mirë, po vetës njeriu kur i ban 90 punë të këqija, edhe qatë një të mirë e haron. Nga haresa, për shkak se shumica e punëve të cilën i ka bo, ky ka pas punë të këqija. Ose ky ka thonë: unë nuk kam bo asë një punë të mirë. Me laqët i thonë: shiko mos ke bo ndo një punë hajrate, ndo një punë të mirë, ta shohim, shiko, mendo, analizo, na lupak edhe shiko qëfar punë të mirë ki bo. I thotë ky njëri papi, thotë me laqëve: nuk kam bo asë një punë të mirë. Thotë: e kam bo vetëm një punë qka e di. Thotë: unë jam përzi me insanin, me miletin, me njerëzit, edhe shpesher ju kam dihmu. Bile në këtë hadith kallëzot, thotë: une ju kam dhonë borxh njerëzive. Une ju kam dhonë borxh njerëzive. Në thotë: kush ka li borxh? Allah më ka dhonë pasuni edhe ju kam dhonë borxh. Kur ka ardha fati për me këthi borxhin, shikoni, punë e vogël,
ama të Allahu Gjellëshan shkru në shkru të madhe. Një punë në vogël që e ka bo. Thot, une ju kam dhonë njerëzive borgjë. Edhe, kër ka nartë njerëzit me pagujtë borgjën, ata që i s'kajnë pas, i kam thonë djemëve, punëtorëve të mi, ata që kur të vinë me pagujtë borgjën, me këthi borgjën, ata që i s'kajnë pas, falva. Thujni, filoni, va ka falë borgjën. Nuk va kërkon. Po ata që i kajnë pas, apo nuk kajnë pas me këthi që atë moment, zgatë e afatin për me këthi borgjën. Zgatë va afatin. E kam pas këtë muj, thuj mujnë tjetër. E kam pas këtë vit, thuj vitin tjetër. Kështot këtë punë, thotë une, vakum, e kam bonë dënjo me gjithë zemër. Atër Allahu Gjellëshanu thotë, pasi ti vaki falë njerëzive borgjin edhe vuki dhona fatë, thotë nahnu e hakum bidhali kemink. Thotë ne kemi hak mas shumë ti se ty që va ki falë edhe ne kemi hakë ndajteje që edhe ty me ta falë rahmetin tëmë. Shikoni, Allahu Gjellëshanu për këtë punë dë vogël që ka e ka bo, të ne është e vogël, të Allahu është e madhe. Punë e vogël, va ka falë njërzive borgjin, va ka zgata fatin, edhe Allahu Gjellëshanu ditën e kiametit thotë, unë e kam i ti falë gjunat e mija. Gjënat e tuje. Thot, unë e thot, kam i ti falë, je i faltë. Edhe i thot me laqëve, mërëni edhe shtini në gjennet. Shikoni, njëri ju i cili përzinjet me popullin, edhe ingon halat e apo dertat e popullit, edhe banë sabër, thot, nga mirë alejhi salatu selam, unë shmaj mirë sa i cili vetë mohët, edhe nuk mundët me i duru halat apo dertat e njerëzive. Njëri ju i cili është me njerëzit, me gjematin, me popullin, edhe i ngon hala, dertët e për njerëzive, problemat që ka i kanë, thot ky njeri, thot për nga mirë alejhi salatu selam, është më i mirë se sa i cili vetëmohet. Ska më mirë që mu vetëmu në shpe, edhe me ardhë me falë namazin mu këthi. Po a dikush ka nevoj për ndihme tonë e ti stanin hiq. Po dikush ka nevoj për ndihme tonë e ti s'intereson prakë. Po dikush donë diçka për te, ti i thu në s'kam vakë. Ka njerëz që shumë, ama ky nuk është më i mirë sa i cili vjen me njerëzit përzinjet, i shikon problemat e njerëzive, i duron halla dertet e njerëzive, ban sabër edhe mundohet me i zgjidh problemat. E thot ky është më i mirë te Allahu se sa i cili vetmohet, edhe nuk ka mundësi apo nuk mund të duron problemat e njerëzive. E ky njeri i cili Allahu e ka fal, ky njeri i cili Allahu e ka fal, ditën e kiametit ki ka qenë me njerëzit. Allah i ka dhënë pasuni edhe ju ka ndihmu njerëzive, ju ka dalë në susret, ndihm njerëzive të cilët kanë pas nevoj për këtë njëri. Për këtë që ka Allahu Gjellëshanu për një punë të vogël, Allahu e ka falë të ditën e kiametit. Kër e kanë pyetë për nga mirën sënë Allahu a.s. Kush është njëri ju maj mirë dhe cilët e në të punë të matë mirët e Zotit, shikoni, çka ka thonë pejgamberi alayhis salam? Normal, nëse ti je kon musliman, e ke fal namazin, do të thonë, këtë kushtet e islamit, në fond ai çale ka thonë, thotë njeriu më i mirë është ai cili njeriu më i mirë është ai cili e gëzon, e fut gëzimin te vllau i vet musliman. Punë vogël. Ti më gëzu vllaun ton me një kafe, me një çaj. Më gëzu vllaun ton me një buzëqeshje, se dhe buzëqeshja është sadaka. Më apit hallën, më apit dertën. Po si e ba gji, a je i smund, a ki nevoj, po si e be kujshi, po si e ba krabo, po si e be min, si e be doj, mi apit halët, në thënë me fut gzimin të vlau jot, të muslimoni, kjo është njëri mëj mirë të Allahu Gjellëshanu. Për punë e mëj mirë të le është, nuk ka thonë, tash ne dim mas namazit sen, po cëllët, qka ka thonë për nga mirë sen, punë e mëj mirë është, mi ju busqesh vlau tonë. Punë e mëj mirë është, ti me dalë ndim vlau tonë, mi a largu një breng prej brengave dënjos, kjo është punë me mirë, thot për nga mirë alej salatu sëmë të Allahu Gjellëshanu. Thot ma mirë është mi a largu vlau tonë një breng, një telashe, që e ka, se sa i njëri i cili një mujt dit ban i të kafë në gjamine për nga mirë të alej salatu sëmë. Shikoni, gjamine për nga mirë të një namaz sa njëmi namazë. Një namaz, sa njëmi namazë. Para me ndonë, një mujt dit me ndetë reshtë në gjamine për nga mirë sëmë. Sa namazë i fiton? Shoma, po?
Shumë fiton, shumë sevape. Po ti mi a largu një breng vlau ton dënjo, on shkjo me mirë se sa i cili shkon dhe ban i te kafë në gjamine për nga mirët një mujtit. Pra atë për nga mirë ale i salatu sëra njëve në sharon duke në thonë se mi a largu vlau ton një breng, një telashe, kjo është me mirë se sa ti me nejtë një te kafë në gjamine për nga mirët ale i salatu sëra. Ky njëri i cili ki të regjim, ky nga Benu Israel, i cili va ka falë borgjët njerëzive, va ka shtia fatin, edhe thot ky ku del për Allah, ky ka thonë, o Allah, unë s'kam bo asë një punë të mirë, po vetën që këtë punë e kam bo, ka qenë musliman, ka qenë besimtori, ka besu Allah, se shikoni, edhe thash edhe në fillim, njëri ju sa do që të dëbën punë të mirë andë një, nuk është musliman, nuk ka mundësi me inë gjennet. Ama sa do që tjetë që të banë gjunahën, dë një, është musliman një ditë për ditëve ka shpreqi me hinë gjennet. Shikoni, një riu hinë gjennet me iman, me besim, duke i besu Allah, duke thonë la ilaha illallah, nuk ka zot tjetë për posa Allah. Kjo është musliman. Me ketë iman, me ketë besim, shpresoj një ditë me hinë gjennet. Edhe nëse i ka ketë pun të ti të këshia. Kjo njëri ketë pun të këshia i ka posë, ama një të mirë e ka pas, ju ka dalë ndim njerëzive, i ka ndimu njerëzive, ju ka dalë susret njerëzive. Për këtë që ka këtë gjëma të pranishëm, kjo është nasihati për mua dhe për ju, sa të keni mundësi bëjni pun të mira, sepse pun e mirë, edhe nëse është e vogël, edhe nëse është e vogël, ta dini se një ditë për ditëve, Allah o ka mundësi për qatë pun të vogël, Allah o me shnu rahmet, edhe me t'i falë gjënat, edhe me shnu gjënat. Shikoni, pun të tona, që ka i bëjmë, janë me mëshirën Allahu xhallahu. Nëse don Allahu na dënon, nëse don Allahu na fal. Shikoni, ama imanin, besimin nuk ka mundsi me ta fal, nëse ti nuk i ke besuar Allahun ty njëon. Ama punët tona, çka është mes teje dhe Allahut, është në mëshirën Allahut. Për këtë çka i besoni Allahut, falni namazin, e punë tjera pa dyshim se dikush ka gjinoje ma shumë e dikush ma pak, ama është në mëshirën Allahu xhallahu. Ditën e kiametit Allah ka mundsi me na fal. Por, nasjati, apo thelbi i kësaj historie është që ti bënë punë të mira, sa do që tjenë dvogla në synin tanë. Se qaj e punë e vogël, ditën e kiametit, Allahu xhallahu e mundët me të bënë rahmet edhe me të shtinë gjenet, suku se e ka shti këtë person nga Benu Israel. E lusim Allahu xhallahu që Allahu të në mundëson të punojnë punë të mira. E lusim Allahu xhallahu që të jemi për atyre që ti qelmi ato punë të mira, dhe ku janë punë të këshia me imshej me dorën tonë, mësë mu afrun nga punë të këshia prej punëve të mira sa ma shumë të punëm. Lusim Allahun Gjellëshano që këtë ditë agjërimit Allahu kabu dhe makbul të naban veprat e tona, punë të mira Allahu te i panon, gjunat e tona afu dhe makfret të naban, gjenet të lëfirdaus nasil të naban. Amin.